Vatrat e zjarreve vjojnë të shtrien thuajse në gjithë fshatrat e Gjirokastrës duke rrezikuar edhe jetën e banorve. Flakët mbërritën deri në oborret e disa shtëpive në fshatin Peshkëpi, duke alarmuar banorët të cilët kanë nisur luftën me flakët pa mbërritur zjarr fikset. Por me gjithë ndërhyrjen në këtë zonë, zjarri është shuar vetëm pas mesnate. Deri tani llogaritet të jenë ndjegur 10 hektar me dru frutore kullota, si dhe rreth 60 koshere bletësh. Policia ka arrestuar 3 persona si dhe ka shpallur në kërkim 2 të tjerë, si zjarrvënës në fshatin Peshkëpi. Numri i madh i zjarreve gjatë këtij sezoni në qarkun e Gjirokastrës e ka bërë të papërballueshme situatën për repartin e zjarrfikseve. Kan qenë të papërballueshëm në shërbimin zjarrfikse me dy nisje kur kanë në disa fronte zjarr njerësh. Në këto raste si operoni ju? Ne në këto raste operojmë që të vlerësojmë situatën ku ka rrezik shmërim më të madhe për jetë njerëzish, për banesat, për aktivitetet. Vend grumbullimi i plerave në fjerë është përfshirë sërish nga flakët. Tymi dhe smogu janë përhapur edhe në qytet, ndërkohë që për lagjet aty pranë, Sheqimat, Bishanak dhe Via e Ngjalës, jetesa është bërë e pamundur. Shkaqet e rënjes së zjarrit nuk dihen ende. Pavarësisht ndërhyrjes së zjarrfikseve, vatrat nuk janë shuar plotësisht. Veç tyre janë angazhuar edhe punonjësit e ndërmarrjes së pastrimit, të cilët po hedhin dhe me mjete të rënda.